grindja me tërë nuk ishim, ne nuk ishim grindje, nuk dozin gjërat, në mëse në familje, për fëmijit, për një masë që duheshim marë, ose ja, po me duhanin i bia shumë në qafë, mëse në modë. Sa dhe thoshtet në një me lëmë të shirë, rehatë, për kokën të ndë e kishte zakonat të ndë, o derbarë dhe për shumë asiston që rëkastit, lëmë rehatë të shirë. A e la vetëm kërë së murë, e la vetë kërë i thonë.